Mëngjes, mëngjes, do të fol me Andin. Me Andin po flet. Ktu nëse je në telefon flet direkt me Andin në studio, nuk ka mënyrë tjetër. Përshëndetje. Të dëgjoj me vëmendje. Faleminderit për Përshëndetje i dashur. Më thuaj, po ule pak zërin e televizorit. Uleni pak zërin e televizorit nëse keni të ngritur. Po, faleminderit. Çojeni në zero, mos e fikni televizorin. Po. Mhm. Ju dëgjoj. Ju dëgjoj. Dëgjoj. Njerë jam për pensionet, jam dhe akord me parafolësi. E iku. Kam një gjë tjetër. Ka tjetër. Për Andin kam shumë respekt për intelektetin e ti. Për kë? Kulturën e ti, sjellin e ti. Për kë? Për kulturën që ka, për intelektetin që ka. Kush, Rama? Për sjellin e qytetarët. Cili Rama, lere Rame në atje? Po për kë, për Andin, po të thoj për ty, ose për... Okej, se në Andin më fletë për Andin. Okej, ha, ha. Po për jo Andin për ty. Po? Në regullë, tani në digjo. Po? Kam një vrejte për ti një këshilë. Pa tjetër, pa tjetër. E shë njoni ati që den në reklamë, bëse më pranoni, është njeri që delë në reklamë atje me qokolën të njërë kafe, edhe për ditë meret me punën e prostatës. Prostata ashtu. Edhe fillon që nga doma ku delë në divanin që të shohet, të zbërthi rrifin pantot, futët në banjo, Trevojtëve dere banjo që banjo komplet. Probleme me prostatën, atë sielin. Në neverit, të lutëm në neverit pamjën e emisionit. Ok, mirë. Dhe televizorin. Ok, të kuptova, mirë, të falenderoj. Nuk shkom kjo punë, ma, a kuptom. Të falenderoj, të përshëndes për... Nuk e kam varuar, edhe pak. Po, ju dëgjova, pra, këtë qështë e kuptova, keni diçka tjetër. Tjetër, kemë nësa të dush për në të folin e tjertë. Okej, faleminderit, të përshëndes për telefonatën. Ajo është problematika që kanë ata që vojnë nga prostatën. Edhe zëtri e ka përdorur, edhe është në shumëllë konkret, pra, e egzeksisht se sa pozitivisht ndikon prostatol kompleks. Mirë, marim tjetër telefonatë, mirë më njësë, përshëndetje.